I shefi misionit të UNMIK-ut që dha sot lamtumire në Kosovë, ambasadori italian Lamberto Zanier, është zgjedhur sekretari i ri për gjithshëm i OSBE-s, pas një vendimi unanim të Këshillit të Ministrave të 56 vendeve anëtare të Organizatës për Sigurim dhe Bashkëpunim në Europë. Lajmin për emërimin e Zanier e njoftoi ministri i jashtëm lituanez, Audronius Azubalis. Ai zëvendëson në këtë post Mark për Dobrishambo. Kjo është një periudhë kritike për shtetet e OSBE-s, pasi përballemi me sfida në fushën e sigurisë, përfshir konfliktet e zgjatura në rajon. Ne përgatitemi të përballemi me kërcënime të reja dhe të marrim përgjegjësi më të mëdha për të mbështetur vendet partnere si Afganistanin dhe shtetet e Afrikës Veriore. Sekretari i përgjithshëm duhet të mbështesë dhe çojë përpara këto përpjekje dhe jam i bindur se përvoja e tij dhe ekspertiza do të na shërbejnë vitet e ardhshme, tha ministri lituanez. Me karrierën e një diplomati, Zanier ishte drejtori qendrës parandaluese të konflikteve në OSBE në vitet 2002-2006, që prej qershorit 2008 ai ishte shefi misionit të UNMIK-ut në Kosovë. Jam i nderuar që marr këtë post në organizatën që ka një rol në nxitjen e vlerave të përbashkëta dhe luftën ndaj kërcënimeve të sigurisë, tha Zanier, i cili do të marr detyrën më një korrik. Mandati i sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s është 3 vjeçar me të drejtë rizgjedhjeje.